Falënderimi i përket vetëm Allahut të madhëruar, pashë Allahut dhe bekimet e ti qofshim i profetin ton Muhammedin a.s. Llojet e rukjeve. Rukjet ndahen në dy lloje, shëriatike, të ligjësuara dhe i dhujtarie. Janë tri kushte të cilat nëse plotësohen tek rukja, ajo konsiderohet rukje shëriatike e lejuar e ligjësuar, dhe nëse nuk plotësohet qoftë edhe njëri prej këtyre kushteve, ajo shndërrohet në rukje i dhujtarie. Gjithashtu, nëpërmjet këtyre kushteve mund të dallosh kush është magjistar fallxor. Rukja e shëriatit. Kushti i parë duhet të jetë nga Kurani, nga Suneti ose me emrat e Allahut dhe cilësitë e tij kur është lutje. Me Kur'an, si leximi Fatihas nga Suneti, si lutja profetike E'udhu bi kelimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Dhe me emrat e Allahut dhe cilësitë e tij, si lutja Ya Hayyu Ya Qayyum. Më largo atë që më ka zbritur mua ose vëllait tim. Kushti dytë të jetë me fjalë të njohura, të kuptueshme dhe të cilat dëgjohen, por nëse nuk e njeh kuptimin e fjalëve, pra nuk e di atë që një person thot gjatë rukjes ose nuk arrin ta kuptosh sepse ai lexon me zë të ulët për shpëritje, kërkoj atij, dua ta dëgjoj atë çfarë thua. Ai mund të thotë: "E di un jam hoxha." Thuaj: "Kushdo që të jesh, s'dua t'ja di, dua të di çfarë thua." Rukja duhet të jetë në gjuhën arabe. Nuk ka rukje në ndonjë gjuhë tjetër përveç arabishtes, vetëm nëse është lutje. Lejohet që dikush të lutet me gjuhën e tij, me kusht që të mos ndryshojë emrat e përsosur të Allahut, por të thotë O Hayyu ose O Allah, e pastaj të lutet me gjuhën e tij. Kushti i tretë, të besoj se rukja është shkak dhe se arritja e të mirave dhe mbrojtja nga të këqijat është në dorë të Allahut të lartësuar. Nëse njëri prej kushteve të rukjes cënohet, ajo shndërrohet nga rukje shëriatike e lejuar në rukje i dhujtarie. Ka një problematik të madhe të shumica e njerëzve, të cilët shkojnë të hoxha. Vlezët e mi, shumica ndjenë nevojë dhe i lidin zemrat me krijesat, duke i thënë hoxhës: "O hoxh, unë jam sëmur, kam magji, kam sysh, fëmijët e mi vuajnë." Pra i ankohet hoxhës për çdo gjë që ai ka. Ai thot, hoxha i përgjigjet: "Pa problem, të përgëzoj, e kam zgjidhjen unë." Por kjo është sjellje e gabuar nga të dyja palët. Hoxha duhet i thot: "Dëgjo, ti dhe unë kemi nevojë vetëm për Allahun. Ti lutesh për mua dhe unë për ty." Gjithashtu duhet i thot: "Lexoj vetë vetes, pra bëj rukje vetësate." Dijetarin bimbazi Allahu e mëshiroftë, një person e merr në telefon dhe i thot: "Kam vëllain sëmur, ka këto probleme, duam t'i lexosh Kur'an." Bimbazi i thot: "Lexoj unë ju." Personi thot: "I lexuam dhe nuk është shëruar." Bimbazi Allahu e mëshiroftë i thot: "Do të shërohet, lexojeni atij dhe do të shërohet me lejen e Allahut të madhëruar." Personi thot: "Nuk dim shumë Kur'an." Sheikh Bimbazi, Allahu më shëroft, e pyet: "A e di përmend Fatihan?" Personi thot: "Po." I tha: "Lexoj Fatihan dhe do të shërohet me lena Allahu të madhëruar." Pra, dietarët, hoxhallarët duhet të lidhin krijesat me krijuesin dhe të mos i edukojnë që të mbështeten dhe të shpresojnë prej krijesave, se kjo është shumë e rrezikshme. Mund të bjerë njeriu në dhujtari të vogël ose të madh apo në gjuna të madh. Duhet t'i mësojmë njerëzit të lidhen me Allahun lartësuar.